Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Për borën kam rezervat e mia, flet moderatorja e Top Channel për rikthimin me Donaldin. Moderatorja e Top Channel, Eriola Doci, ka qenë ftuar së fundmi në një intervistë. Për posjet e sësaj private dhe pyetjeve të shumta, ajo është pyetur dhe për Bora Zemanin. Eula u shpreh se Bora është një moderatore e zonja, mirë po, ja ndryshoi mendimin për keq që pas rikthimit të saj me Donaldin. Një femër e fort fal, por kam rezervat e mia, po të isha në vendin e Borës nuk do ta kisha bërë publike. Dije që do rikthehej, por do kisha qëndruar shumë vite larg njerëzve, që edhe nëse ka dashuri ose nëse e bëjnë për çështje fame, të paktën njerëzit mos ta dinin, sepse kur ua servir diçka pas gjithë asaj që ndodhi, mund të kesh kuptohet si diçka për famë dhe kjo do t'i përndjek si çift, është shprehur ajo.